Përshëndetje, miq të dashur. Shkojmë me videon e radhës. Me zonjën Hajdari, Milaim Baglin, edhe Matush Matufin. Po fort i palon zonja Hajdari. Shkojmë me videon, miq, që diskutojmë së bashku. Po edhe nuk ka qare pa zbatu, a kupton ti këtë zanë? Jo domosdoshmërisht. Që nuk ashtu si ndru qeveria. Domosdoshmërisht, ose ti nuk je shtet serioz, je shtet i dështuar. Konkrete i kam. Dy reagime. Zeka. E para, të kisha këshillu që deri në debatin e ardhshëm me na sjell naj dokument me shkrim çka kanë bo këta në dialog, mos se s'pas kanë shku këta me dur në xhepa e ata pas kanë shku me dur në xhepa. Fort. E para, e dyta. Fort i ka dhimë Milaimit, kur i tha që Albin Kurti u shku në dialog me fletore, me dokumenta. Kurse këta tjerët i në shku me dur në xhepa. A më këqyre, miq prej mllefit, ju lutem dëgjoni se çfarë pyetje i bën. Shkojna. Si me qenë se jemi një panel, si mundesh ti, për shembull, me i fy ata deputet të cilët kanë votu dhe i qunë deputet të dinjitetshëm, e të ndershëm, e të mirë, këta deputet e tu, Cilët deputet e mirë? Të Vetëvendosjes. Unë nuk e përmena asnjë lloj deputeti, as e ndova ata e Vetëvendosjes. Unë nuk e përmena. Zeka ka votu aty te Gjykata Speciale, ka votu Zeka. Unë vjen shumë keq nëse u prekët, nëse keni votu ju, por megjithatë ky Sa kulturune. Unë vjen shumë keq nëse ofendu. Po nuk të ofendova. Veç kallzova drejt real. Që kjo është ajo zotësia një gazetare. Në s'pe di a gazetare, është politikane, në s'pe di, po Hajdarin pas kam bjenë, po nuk për një përbes, kush është. Po, shkojna, miq. Absolutisht nuk të rriqe, mendoj që nuk është dashur të votohet as Gjykata Speciale, as ratifikimi i kësaj marrëveshje. Unë kështu lupë katër kom nuk jam, bari nuk ha. Unë ta dësh... Jo, këtu e ki mirë. Këtu e ki mirë, se ti me katër kom si, po je me dy, edhe bari s'han. Ama bagla po. Se lopa e bon baglin, atë e hanë. E as lopa që i ka katër kom nuk e ha baglin. E Milaim Zeka me dy kom po e hanë baglin. E ato bagël special, e ka tregu vetë, miq, s'pe thomë unë, e ka thonë vetë. Nëse që kujtohet, po ja rikujtoj, ka thonë nëse fiton Albin Kurti, 51%, unë kam e hangër bagël. Shkojna, miq. Unë ta deshifroj krejt çka the, veç lem me thonë, se unë pe di ku pe qit një jo. Veç lem me hangër. S'bani ju llapa, llapa, llapa me nënë se na jena lop. Prit, jo, me që tu jeni orë në pushtet, që çka the? Po, po, zote, mos thuj lop se po e ofendon lopën. Pasha të lëmë në zotë je ka ofendon lopën. Se gjëna me thonë lopti, por ty s'ka emën. E ti, emën ma mirë se bagël, s'ka kush kanë. Ja shqiti mu, e shtazve. E ti që kjo emën e meriton, Milaim Bagla. Se lopa jo, mos e bo zot. Lopa është e mirë, ushqehem prej saj, merrem qumështin prej saj, no. Kështu që mos e kra zoti me lopën. Shkojna, miq. Tu jeni orë në pushtet, që çka the? Jo, nuk është zona Fatime, nuk... A, Fatime, bravo. Ka mendimin e vet. Fatime Hajdari. Ka mendimin e vet. A po në pyetje, Ky është mendimi im. A the çfarë deputet që janë ata që kanë votu? Për Gjykatën Speciale edhe për këtë. Po shumë normal. Çfarë deputet që janë ata që e votojnë Gjykatën Speciale? Shumë thjesht. Shumë pyetje me vend. Po ti e dalë vetë ke thonë që nuk kanë bo mirë që kanë votu. E tash po del për mbron, sa ftyra e ki o burr. Oj bagël, se çfarë burrë ti? Oj bagël, sa ftyra e ki? A kush po të pagu ma shumë? Shkojmë. Asociacionin i cili ka rënë ndesh me 21 pika gjykatës tonë. Okej, okej, lem tash unë me të thotë diçka. E çfarë deputet që janë ata, cilët kur nuk janë çu në kom mu betu për para hymnit të shtetit Kosovës një, para flamurit shtetit Kosovës dy. Po janë ulë sikur ato kukavicat, e tash edhe... Gjyqe ju thujnë. Prit, e si që... Amo, oj bagël, dosh me ditë pse, ti, që ti e kona deputet, oj bagël. Ti dosh me ditë pse. Për cilin flamur kena luftu na? Pa, për flamurin kuqezi, apo flamurin lara lara? A bogël? Kur ke bo kamera, kur ke bo filmime, gjatë luftës, me për çfarë, çfarë flamuri ke bo filma? A ke po kun kësi flamuri lara lara, ja? E more bogël. E more qysh paguhesh ti veç me fol interesat personale dikuj tjetër. Shkojna miq. Prit, e si qyqe, e tash të njëjtit deputet, të njëjtit deputet lavire, çohen e betohen, e... Lavire, e quhen deputet lavire. Gjuhë e leshit tash. E po që ke, që kjo gjuha jam, po, a di pse, se une, une pranoj kur njeri gjun dy anë. Po që ta thashë në mos ofendo lopën, oj bogël, që kjo gjuhë që e ki ti, kjo gjuhë e boglës. Nuk është kjo gjuhë njerëzore. E ma shumë, që i kune deputet. E ke përfaqësu popullin. Oj bogël e flliqt. Shkojna miq. Na jena në studio me dho analizë. Është e vërtet kjo që thot që e kanë votu gjyk... Ama ti s'po bën analizë, ti po rren, po shpif. Të problemi, ti e ka shpif, ti e ka rren. Gjykatën speciale e kanë votu asociacionin. Po është halo ma e vërtet e madhe që këta se kanë respektu shtetin, hymnin kombëtar flamurin e Kosovës. Për cilën Qa është kjo më e keqe i lëp? Që apet po thom lëp, po të rriti pak. Kush i ka qu në burg? Ajo që s'u ngrit Albin Kurti? Apo nënshkrimi që tash nga unë atje ushtarët e UÇK-s? Cila është më e dëmshme? Oj bogël. Për cilën natyrisht janë kritikuar edhe nga zonja Fatime, apo jo? Zonja Fatime, po. Veç, më fal, gjykata speciale a ka posore pa u bo? Ti thu ju, ka Jo, s'ka, jo, absolutisht jo. Asociacioni, a ka qare pa u bo? Jo. Sidomos forma Jo, sot jemi- jo. Që more që ju ka met marak, që more që ju ka met marak ti na me bo asociacionin. Shkijet që shto bojnë, ja, kur të ngjojnë boglin. Nuk ka program televiziv që nuk e përmend asociacionin kë. Me gjithë më toshin bashkë. Runa Hazapetini miq. I ka me gjik me votu asociacionin. Edhe ati pse? Për me dalë tani me kritiku në Fillimisht unë procedurë. nuk ju ofendova. Mendoj që gjuha edhe nuk e kum bë akord. Gjuha Bravo, televizive Fatima, megjithatë respekt. na obligon me rujt nivelin. Megjithatë kur jemi te mos ngritja në këmbë për himnin ose për tjera nuk e dëmton sovranitetin e vendin, qysh e ka dëmtu asociacioni, nëse mërin me u implementu ose nëse shtyhet përpara. Bravo. E para. Fatime, unë e kisha përshtypjen që ju e keni kritikuar, Megjithatë, ju e keni mendoj që kritikuar duhet- vetëvendosjen për atë për atë megjithatë- përqasje. Megjithatë duhet të Mo, bre, ngrihesh Fatime, bre. absolutisht. Zonja Fatime, Po. e keni kritikuar, unë e kisha përshtypjen që ju e keni kritikuar po, duhet, vetëvendosjen për atë. edhe duhet me u ngrinë kom. Edhe gabim ka bërë që në kaluarën Prandaj, që nuk janë prandaj ngritë. thash Zekës që ju e keni qenë kritike në atë. Por megjithatë nuk drejtim. mund të krahasohet një diçka simbolike me një nënshkrim që dikon sot e ka qenë gjykatën ndërkombëtare atje dhe i ka barazu me ata që kanë kryer krime. A Edhe përshe? absolutisht kjo A nuk ka përshe të i bëjë bogël? As me lëvizjen A përshe? vetëvendosje, as me dikë tjetër, po me mendimin tim personal. Shumë që mirë, nuk more, është dashur ke- me u e votu drejtë, diçka e drejtë. Okej. Unë- Gjithashtu, unë- për unë s'u asociacionin preka mendoj se që unë s'e kum kjo Tash po thotë shumë mirë e ke. Unë s'pe, ja, po kuptoni me që Allah ile, a veç unë s'pe kuptoj. Njerë thotë i kritikoj qit, dhe më që është me ta, tash po thotë jo ti mirë e ki. Pse di? Shkojmë? ka qenë edhe më e rëndë. Ashtu, Unë- për unë s'u asociacionin preka se mendoj unë që s'e kum kjo ka votu qenë asnjëherë. edhe më e rëndë se kjo gjykatës speciale. Mendoj se edhe Okej, ata zonja- që janë zonja gjykatës Fat- speciale me i mos prit ndalemi tek gjykata speciale, me rëndësi ta vazhdojmë. Asociacion pajtuar Kjo i me bie, ty. kjo i bie mos ta, mos ta, Tash po pajtohet me to. A përshe bogla? Herë kështu, herë kështu, me dy ftyra, katë frynera. Herë unë azam me shpetina. Peti për matoshit. Shkojmë, se dhe matosh është, Vetëm pak, zonja Fatime, kjo i bie që qeveria e Kosovës nuk duhet ta dëgjoj. Washingtonin zyrtar që ta shtyj 10 mujorshin, cili është, cila është alternativa, çka të bëj atëherë? Zoti Sadiku, unë po e shoh që më shumë po trumpetohet në studiot tona televizive, prej Bravo. Analistëve, analistëve të gazetarëve, cilët të cilët kanë Vetëm mos mos i Po çu, çka mos i bëjmë? mos i quaj nga Beogradi. Jo, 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 Çka bëjmë ne nëse zoti Kurti kanë e mendimin e tërhiqet? tyre, kanë mendimin e tyre, Mesin këtë pa në rregull rroga, është, por Po. megjithatë mendoj që a, ne kemi edhe zyrtar tjerë amerikan që po, po presin, po shohin, nuk e kemi asnjë reagim prej a, v- Të lutem lexoje Prej Quintit. ambasada amerikane çfarë reagimi ka bërë për asociacionin, le le të eliminohet pak zonja në Po, fjalë. e, e kam lexu, e kam beson që e ka lexu. Jo, e kam lexu. idejes pas. Po, po, e kam lexu. Fatimja ka Idejes pas. Ky edhe Milaim Zeka, Bagla, asociacioni, s'ka çare babo. Shumë në studio televizive duhet jemi për situatën në veri, po jo, jo të alarmohemi pse a, lista srpska e cila nuk është, ose serbe e cila është krijuar si, si është krijuar, Qysh duke ja kriju? pamundësuar edhe qytetarëve serb një përfaqësim të duhur, mundësim për të zgjedhur, po është imponuar me një marrëveshje nga Beogradi dhe me disa me aminin e disa politikanëve tonë të kohës, që mendoj që ka qenë gabim. Kështu duhet me avizatu këtyne me. Apo ke qeveri që dy vjet për Mendoj për që që- punë me ndryshu. mendoj që- Apo kupton? Po, Jo, veç pak Fatime, më fal. A, apo Jo, do a- konkrete jo, çka veç ka pak, apo bërë? në Sot ata njerëz i Jo, kanë dorëzuar veç pak, mandatin. apo në Po, i kanë dorëzuar mandatin, por për Kjo shumë Fatimja, Kushtim masane, zonja po, pa Fatime, ja, zonja Fatime, më E kanë bo këta kretë senet, tash po them se si po kë. Se di çfarë logjike kanë miq. Se kujtohet ky për 5 vjet më mi kry këtë punë ta, që kanë bo dëm për 20 vjet. Se në shkoj të punë kështu. Ky bolla ka pishkrete Albin Kurti, me gjithë Vjosa Osmanin, e kanë nxjerr Kosovën për lloqe, faleminderit Zotit. E kanë qitë në binar. E tash ka nevojë për me shti. Ama sa më vinë kada kadale. Kështu që Inshallah përmisoni. Miq të dashur, kjo ishte video për sonte. Ju dëshiroj një natë mirë, e mirë pafshim videot e radhës.